Normalisht që kom përjetu edhe në dashurin, besoj që nuk ka më mirë se me keni dashurum, por me njerin e duhur, dhe më thonë, jo me njerin e kapuar, sepse du të me pos dashurit vërtet dhe dashuria du të me konë reciproke, du të me konë dyont, me dhona dhe me marë. Ju e keni pasur në të dy anët dashurin, edhe e keni marë, edhe e keni dhënë? Po, besoj që po, edhe e kam dhënë, edhe e kam marë.